punime të drurit edhe tojet që mund të kryosh me tue të rheqen që nga musha e ri. Kjo është gane Ramadani nga fshati Bellëpuje Pëdujevët që tani ka bërë një ku që mirët me punime e dekorime kryesisht nga druri, por edhe nga materialet e tjera. Ditë më parë nga dëshira për të ndihmuar personat në nevoj, ai bërë një aksion ku shiti disa nga punimet e tij. Ka pas mjaftushëm punime, numër në stak spedi, po edhi që ka pas kogja mjaftimet e punimet mjaftushëm e punime kogja të maja, por gjithashtu një pjesë të ndryshme i këmë shqit edhe për një aksion humanitar që këmë pas me këtu punime, e që këmë pas dëshirë të male për me realizuat aksion humanitar, që e kemi realizu se bashku me aktivistin në madhë kujti Misini, që i kam të rëgu për punimet, për realizimin e punimet, ja kom paraqit edhe idenë që kom dëshirë me bo këtë aksion, edhe a i ka të rëgu me njerë ka dëshmërin për me mbështet, ma mundcu me realizu këtë aksion. Dashuria e tij për të shprehur kreativitet në dru dhe materialet të tjera lindi që në moshë të hershme pasi bërë një detyrë shkollore me përpikmëri. Unë kam fillu që nga klasa e 7, edhe realisht ka fillu thjesht prej një çorku elektrik që e ka pëlqy shumë arsimtarja dhe unë ka përkrom, ka dhonë vullnet për atë punë. E masantejnë me realizimin e punime ndryshme se fillim ka qenë thjeshta, por me kalimin e kohës janë orë të bo ma profesionale. Edhe të rritë dashurije dhe pasioni, këmë arritë edhe me realizu dhe këtë punime të ndryshme që janë. Kujdesi dhe preciziteti varen prej lloj të drurit, sepse duhet pasur kujdes që të mos dëmtohet qatë apo shkatrohet i gjithi. E kujdesi më i madh pa dyshim që duhet të kushtohet detajeve të vogla. Pri punime më të vështira që ka qenë, është kjo lomba që është prej drunit, është qarri. Për shkak se drunit qarri, përveç që ka atë forcën e vetë, fuqinë e vetë, ka edhe detajet të cilat duhet me punu shumë me kujdesi. Por gjithashtu edhe gjatë realizimit të ati punimi donë këtë gjatë përkushtim përshkak se është dru i vështirë për me realizu punimet. Por që din edhe mu dëmtu shpejt, mu pri shpejt, ka edhe ato antë pozitive, ka edhe antë negative. Për arsye që do të pas një dorim bukur të madhë për realizimin e këti punimi. Për arsye që nëse te arrin deri tek finalja e një punimi, edhe përshka këtë disa detajet vogla që t'i ilen mongë, apo i t'i kalon, apo nuk i realizon, si që duhet, a i punim prishet të gjithë dhe duhet pra për fillim. E kështu që durimi është pika kryesore përveç pasion dhe dëshires për këtë punë për me realizu, apo për më merën me këtë drejtim këtë punimeve. Si pas ganiot, njëra prej punimeve më të vështira është kimiku që a i ka bërë me duart e ti. Prej punëve ma precize, përveç kynët noja, shambullunit me qenë edhe është kimiku, që është një përponim, që li shërpen edhe për me shënu, është një i përshtatërmë edhe komat, edhe kjo është i punun prej drunit qarët. Por, realizimi këti punimit du të me qenë këgja një farë preciz edhe i kujdeshëm, përshkak se din mu dëmtu shpejt, së është diqka shumë e imt edhe shumë precize. Por me kujdeshmëri edhe me përkushtim, kjo realizohet në mënyrë perfekte. Ndërkaq, nga të gjitha punimet, ai më përqepje ka emblemën e UÇK-s, të cilën e ka të varën në murin e dhomës së ndenjes në shtëpi. Këtë emblem e kam punu me përkushtimin edhe dëshirën më të madhe të mundshme. Për arsye që të gjithë ata që e kam bërë të uniformin e ushtrisë qlimtare të Kosovës, ka qenë ndjenja me bukur dhe krenaria me madhe e jetës e tyre. Ata kanë sakrifiku jetën e tyre, na i falin gjokën e tyre për frymin e lirisë tonë. E që njësot po lëvizim lirëshëm, po punoj lirëshëm, po studium lirëshëm, mbi tokën, ku janë eshtrat edhe gjoku i martirëve tanë, i qlimtarëve tanë. Gani Ramadani dashurin e ti për ndërtim dhe kreativitete ka vazhduar edhe në studime ku ka zgjedhur arkitekturën aty po gjej një mbështetje nga profesorët e ti.